Në ndjenjën e frikës hynë në shtëpi çdo ditë. Shtëpia Lavdim Selmanit që nga janari është në këtë gjendje. Kjo për shkak të rëshitjes së dheut në lagjen Mustaf Shyti në komunën e Mitrovicës. E në rast se kjo ripërcëritet, Selmani nuk ka mundësi strehimi diku tjetër. Jetoj vetëm me social, qështu. Ndim pe komunës kem, pa krejt, presu ma shumë, më na ndimu. Në rast se ndo me fritër të vejo, s'kam ku me shku, s'kam ka shkaj, ndimat ma shumë s'kam mundësi me maru shpi, s'kam mundësi, qështu. Banor të tjerë të lagjës, si zgjidhje më të mirë, kanë zgjedhur braktisje në shtëpive. Kjo pasi për shkak të pozitës, në tonë nuk mund të intervenohet. Kjo motra tje e kartë u shpinë krejt, edhe aje i hiku këtu krejt. Tani, kjo se kartë u alo për i nartë atë komunës, edhe këta si në të ndërmorë kurqë. A keni përvu me intervenu di shka? Po, jo, nësë kutim njërë me të intervenu kurqë. Me gjitha të kjo nuk është e vetmja lagje që ka pësuar nga rëshqitja dheut. Gjendje më rëndë është edhe në rrugën Faruk Spahia, ku për shkak të rëshqitjes së dheut të gjitha shtëpit janë të pabanueshme. E si pas komunës së Mitrovicës, të gjithë banorët që kanë braktisur shtëpit, po ndimohen financiaresht. Ata familjarët janë dalë në për shtëpi me qera, na si komunë jemi të ju paguë e qeren, për vitin e arshëm jemi në bisedime me kryetarin me boni budget për ato shtëpi, mi ju ndihmu spokut në për Troja, po në për gjithë ku ata mujnë me gjithë tokë me ble. Gjendja këtëre dy lagjeve është përkecuar në 3 muajt e fundit si pasojë e vërshimeve që kishin kapluar vendin.